që je direkt me neve, ju jeni në Prizren aktualisht, por jeni me neve dhe jeni me shikuesin e kanalit 10 në përmjet politikos. Falenderit shumë. Unë ju falenderoj kushtrim juve dhe kanalit për këtë solidarizim dhe që keni dhënë pjesë dhe për këtë çështje në programin e juaj. Edhe ju si cekët me vërtet keni ditë trondic dhe trishtus, kemë dëshmitar një tragjedis ku kaluan 18 orë dhe deri tani 1762 persona janë vdekur. Me vërtet është një situatë shumë keq, po këto janë ngjarje deri tani. Ju e keni dërguar një telegram ngushtimi si ekip ose si grupi miqësisë kosovaro-turke dhe jeni shprehur me një varforme të hapur për të qenë si një lloj, për të patur një lloj ndihmëse ndaj popullit turk, ndaj gjithë atyre të prekurve në këtë situatë tërmeti, apo jo? Absolutisht po, ne edhe si grup ndërparlamentar, grupi miqësisë Kosovë-Turqi me koleg deputet, këte nisme kemi filluar, por edhe sot në kryesin e kuventit me kryetorin e parlamentit dhe antarët e tjetër, këtë mesajin tonë e kanë përcjellë me vëmendje, e kanë mbështetur dhe e ndrejtuar edhe qeverisë. Natyrisht që qeveria e ka bërë dhe ka me bërë punën, por si institucionet e Kosovës kemi tregu një solidaritet ndaj shtetit turk, sepse me vërtet ka qenë është një tragedi me vërtet dhe besoj që koha është për solidarizim dhe ju si e cekë duke filluar prej presidentit deri në nivellet të ndryshme me qeveri, me kuvent, me komuna, me institucionet të ndryshme, me lider të partijot, kemi këtë solidarizim edhe ne si grupi miqësisë po planifikojmë, jemi në kontakt edhe me ambasadën turke në Prishtinë, nëse kushtet lejojnë, kemi një iniciativë për dhurim gjakut, sepse kanë nevoj atje shumë edhe për gjak, po ta këqyrim se rrethanat si janë, jemi duke prit lajmin, anë tjetër janë shumë organizatat jo qeveritare në Kosovë angazhu në këtë drejtim për me ndihmu, por edhe qeveria Kosovës si cekët ju, sepse me të vërtet, deri tani 5600 ndërtesa janë cilat ndihen që janë rënu, edhe mbi 1700 veta kanë vdekur, por janë shumë edhe persona tjera cilat janë në rënime dhe shpresojmë që ekipet atje mobiluese për shpëtimit do të punojnë sa më tepër, anë që kanë kalu 18 kohë deri tani, po shpresojmë që do të shpëtojnë edhe do të ka raste sepse ende po kalojmë që ende janë njerëzit gjallë dhe shpresojmë që sa më lehtë të kalon kjo situatë. Zoti Kervan, me kërkesë të Ministrisë Turke të Mbrojtjes, pra qeveria ka dhënë dritë jeshile, qeveria në Prishtinë ka dhënë dritë jeshile për dërgimin e forcës së sigurisë së Kosovës në Turqi. Ndërkohë, me sa e pash unë të paktën nëpërmjet Facebook-ut, por edhe me telegramin tuaj të ngushtimit, edhe me telegramin tuaj natyrisht edhe me komunikatën tuaj, ka patur edhe iniciativa kështu të OSHE-ve, NGO-ve, bizneseve për të ndihmuar në këtë situatë në Turqi, apo jo? Po, pa tjetër në Prishtinë, në Prizren, në qytetet e ndryshme, Mamush, organizatat, shoqëria